Intervista e ti nuk janë të shpeshta, kjo për shkak të paragjykimeve dhe po ashtu komenteve që disa herë mund të jenë dhe fyese e sigurisht aspekt pozitive. Bëj fjalë për personazhin publik Dario Doka. Në vazhdim zonë ka intervistuar atë duke na folur shumë sa i përket rrugëtimit të ti, karierës e po ashtu jetës personale. Një personazh që shpejt u bë viral. Paraqitjet e tij publike janë më të rralla, por sa herë del kaq ka të flas, edhe deklaratat e Dario Doka marrin dhenë. I ftuar në emisionin Zuma i flet për studion e tij dhe për ditëshmërinë. Për pjesën e punës dhe sallonit është një vend i ri për mua, pavarësisht se un kam kohë që njihem, edhe është gjë e mirë sepse un e kam afër shtëpi, edhe më thonë jam ndje më mirë, jam më afër çfarëdo lloj gjëje që të ndodhi, shi apo breshër, unë jam afër shtëpisë. Dhe tani është kjo kohë e maturës që është full. Dhe shoqërisë Zotit që është era e parë në jetën time që unë kam full dhe jam pothuajse gati që unë do i mbyll oraret. Tash e 5 vite pjesë mediave me intervista që marrin miliona klikime, por a ka hasur ndonjëherë në probleme me shkrimet rrosë? Kur ka nisur çdo gjë me pjesën e famës, unë isha i pa përgatitur, se ka ndodhur shumë shpejt. Dhe nuk është se unë e pritën, nuk kam dashur kur të bëhesha i famshëm. Të se kam thënë kur, që s'kam dashur kur të më thënë të bëhesha i famshëm dhe nuk është se u bëra nga TikToku apo nga budallishtët. U bëra falë artit tim, falë talentin tim dhe nuk e prisa që do bëja aq i famshëm, por në Shqipëri ka një lloj kufiri, nuk mund të dalësh, nuk mund të bësh më shumë i famshëm. Pastaj ishte diçka që për pjesën e portaleve, kur i pash, u gëzova me disa lajme që ishin të sakta, por më thonë kam parë disa lajme që s'kishin absolutisht fare të bënin me mua, ma dhe kam parë një lajmë në një portal që nëse mund të them ke jeta o shef, një faqe që është, thoshte që Dario Doka transgender, like I was like, what the heck, nuk, thonë, vetëm duhet ta kuptoj që unë nuk jam transgender, unë jam Dario, jam edhe kur lyhe më bëj transformime, i bëj thjesht për Instagram. Unë edhe sot nuk kam vendosur as make-up, as krem pudër, as gjë. Thjesht është dëshira ime. Pasi kam parë edhe lajme për mamin, apo për familje, nuk është thjesht negative, thjesht janë ca lajme të portaleve që janë pa pik lidhje, kështu që i kalojmë ato. Profesioni make-up artistit ka konkurencë, por dhe gjelozi. Dario flet për shembuj që ndjek për punën e përditshme që bën. Frymëzimi që unë marr nga ide të huaja. Pra make-up artist të huaj ose njerëz shumë thjesht që thjesht luajnë veten e tyre, si thjesht për shembull është Hindash apo njerëz të tjerë që janë të huaj, nuk janë shqiptarë, sepse nuk përdorin filtra dhe nuk përdorin shumë Photoshop. Unë ata ndjek një punë të pastër dhe ndjek dhe bëj gjëra shumë ekstravagante që jo çdo kush mund t'i bëj. Pra pëlqej gjërat që janë wow. Dario është një nga ata persona që dëshiron grim të thjesht dhe natyral, sa mundohet të përshtatet ai me kërkesat e klientëve. Unë jam tip që përshtatem shumë me njerëz, do të thonë komunikoj vdes e adhuroj që të kem gjithmonë e kam pasur një jetë që të kem komunikim me njerëz, si me makeup artist, si shitës, çfarëdo lloj pune që të ketë komunikim me klientët dhe afrohem shumë me i vi anash, i themi ne, dhe i përshtatem tipareve dhe kërkesave që ka klienti, nëse diçka kërkon klienti që nuk është okay për atë, unë jap një ide dhe në fund fare dalim okay të dy, pra jemi po të dy palët.
kalojmë tani tek një temë tjetër që është bashkëpunimi me fytyrat publike. Me kënga e Strada Jone dashur Dario nuk flet më me goj. Jam njëri shumë i dashur, kush mjef, mund bëhem me njërëzit në bazë të energjive që kanë. Pavarësisht se ndoshta në pamje të parë me japin energjit mirë pastaj ndryshon, por as nuk kam pasur kur marrëdhënie të këqija me ndonjë të famshëm, po flas VIP-ak, thonë jo nga këta që kanë dalur nga përputhën e tjerë që s'kena gjë. Një deklarat bombastike kjo goxha apo jo? E kush sipas Dario se meriton të jetë një div? Personi që për mua është inspirim dhe ka qenë një nga mbështetja ime më e madhe dhe unë marr energji dhe marr shumë gjëra nga ai person është Dafina Teixeira që kam, më thon, me marr mbështetje nga idhulli jot. Pastaj kanë qenë shumë të tjerë, për shembull si të Big Brother VIP, s'po më vijnë as emrat nga VIP-at tjerë, ka Ronela është njëri shumë i thjeshtë, shumë i dashur. Kam pas dhe një marrëdhënie, një konflikt me një të famshme, por nuk po e them emrin. Nuk po e them emrin sepse jemi, më thënë, jemi sqaruar dhe jemi okay. Me qenë se është përmendur Big Brother VIP, nëse do t'i bëj ftesa, a do pranon të ai të izoloj brenda katër mureve? Mos e bëj fare se pyetja janë për po, tek Big Brother VIP e kam pasur gjithmonë si punë ëndre në thonjza. Thjesht të marr pjesë si sa për ide, kupton, sa për ta parë një javë, mund të jem dy javë, nuk do hy për pjesën e lekëve. Pastaj nëse unë shkoj deri në finale, halla më qoftë. Pra nëse unë do merra një kërkesë për këtë vit që do jetë treshi, unë kam pasur qef që tek dyshi, por nuk është ju futa, nuk jam tip që i lus njerëzit apo i bezdis. Nëse do më vi kërkesa, do marr pjesë me gjithë qefët më dhe do jem uragan aty brenda. Derisa Efin e ka cilësuar si vajzë burnore me karakter të forta, i flet dhe për dashurinë e Luizit e Kjarës, për gjithë ati do ju befasoj. Sot Karo një kohë që për i besojmë atyre qifteve që kanë vite bashkë, jo më një qift që është kryuar nga një televizion, nga një emision, nga një show. Që kur ka nisur, se nuk po i hy asaj pjesë shumë, po që kur ka nisur, si kam besuar fare dhe në kur nuk do i besoj dhe e kam thënë që çdo gjë bëhet për fan, dhe për punë 2 muajsh mund të zgjasi dhe pastaj do të dalë një arsye që unë dam se ndodhi kjo. Normal sepse nuk është çift real. Talemana shjetën private të personazheve publike ta pyesim direkt. Dario, cili është statusi yt aktual? Single forever. Se po të forever? Nuk e di, më pëlqen, unë jam tip që e dashuroj vetën time kur unë jam single, jam rahat, bëj shumë gjëra, pra nuk e vras mend. Unë jam tipi që nëse bie në dashuri, unë humbas komplet, pra nuk e kam fokusin as ke puna madje, kur gjërat nuk shkojnë mirë, se kam ato pasiguritë e veta, dhe jam tip që për as dashuri mund të bie edhe për dy ditë. Po, edhe jam shumë i saktë, dashuroj me shpirt dhe me zemër, kështu që jam dash. Edhe më mirë single sepse jam rahat. Por më merr malli për të pasur një dashuri, pra ndërmjet një çifti, pra të jem një çift, jo dashuri shoqëria apo familje. Por kur vim punë aty e vras me themi, jo, më mirë single, se i rehat. Por kur të vi koha, kur të kem gjërat në vi, patjetër që po. Dario është një ndër personazhe që nuk druhet nga komentet negative që mund t'i ketë pranuar në momentin që e bëri publike orientimin e tij seksual. A i ndonë me shikuesit të anë disa nga vështirësit e asoj periudha. Në për intervjisa unë gjithmonë kam qëfar të flasë, sepse do flasë për punën time, për trenin dhe fundit, pavarësisht se mua më mëftojnë për të folur më shumë për pjesën e jetës time personale që unë e kam folur dhe nuk dua ta flas më sepse është bër too much. Pra kam çfarë të flas, thjesht unë i zgjedh emisione dhe intervista sepse më kanë ardhur shumë. Për pjesën e parë gjykimeve ka ndodhur që në fillim do të ndodhi derisa të vdes, nuk është do jetë një gjë që nuk do ndaloj kur, por ka ardhur në një pikë që unë kur kam nisur në fillimet e mia që do la hapur, i thash mendjes, ne i themi fal për shprehjen i thash mundes i e fleta dhe nuk më intereson më asgjë. Mjafton që unë jam mirë me shëndet, familja më don, më ka mbështetur dhe sa më larg. Për pjesën e parë gjykimeve unë nuk po i bie në qafë askujt, s'po vras askënd, bukën e nxjerr vet,
nuk po bëj turp, thjesht jam kjo që jam dhe është preferenca ime seksuale. Ti pëlqen atë, unë pëlqej këtë. Nesër mund të pëlqej, ku diun, të pudh gishtat për më shumë, dhe është preferenca ime seksuale, jo juaja. Ka që thjesht është. Edhe një pyetje për fund për të mbyllur gojat e ligat një herë për gjithmonë. Sa ka pasur ndikim në jetën private të Darios publikim informacionit për orientimin seksual? Kur unë kam dalë hapur, ka ndodhur që kam pas shumë njerëz që kam pas pjesën e turpit që po do dalë me ty unë dhe janë larguar, së më ka interesuar farë dhe pjesë sepse kanë ngelur njerëzit e sakë. Unë jam, më thënë, ka ardhur, e thashtë dhe që para, kam marrë një pik të jetës, që dhe nëse nesër, pas nesër, motra ime lakëqof, nuk më fletë, më me gojë, unë thashtë kam dy duar, kam dy këmbë dhe do eci për para. Kështu që ata njerëz, unë kam shumë pak rreth shoqërorë, jam 2-3 veta të sakt, po më mirë pak i themi ne, se sa shumë dhe për asgjë. Kështu që kush është larguar, unë të largohet, kush qëndron me mua, unë falë vetëm dashuri dhe kaq. Një artist ka që dashur si Dario nuk mund të ikë pa na dhënë edhe një mesazh për të gjithë ndjekësit e tij. Unë kur nuk kam thënë fansa, nuk kam fansa dhe nuk do të them kur, edhe nëse nesër pas nesër do bëjmë shumë i famshëm, fansa për mua janë njerëzit që më shajnë dhe më ndjekin, ata janë fansa, kurse për njerëzit që më ndjekin, ata janë pjesë e familjes time dhe fal atyre jam këtu ku jam, do e them gjithë jetës dhe i dua shumë, jeni shumë të mirë dhe faleminderit për çdo gjë.